Dohet me falë burrit, oj, motër, burri yt e ka namazin borxh si ti, e si unë, si ky zotnia që para meje këtu, si krejt na musliman. Vetëm da, ka forma namazit dallon. Forma namazit është i palëvizshëm në kolicë, falet ulun. Është i shtrit krejt, falet tratë. Shtima një jastak, grusë, shtima një jastak mas shpine, Ose kadalë i punojnë durt ndreqet pak, se durt i punojnë, pa po kamt s'i punojnë. Ndreqet pak, kiblën e ka këndej, edhe, thot, afrome legen qaty, se na marr avdes vetë, nëse i punojnë durt. Afrome legen qaty, afrome legen qaty, le ma të legenin, kadalë, merr avdes, një peshqir qaty që mos më pik, merr avdes kadalë, qoftë një herë, farzin, tamam, kamve mundet me dhanë mest, e që i bie një herë 24 orë i lanë kamët, me edhe çorapa trasha, edhe ja nis falet, bile i knaqt tu falë, se ka vakt boll, knaqt tu falë, nafile, ka me dhjetra reqate n'ditë, natën e, po qështu është, kje e pra forma dallon, falet ulun, dhe ose shtrit, dhe te abdesti ka dallim veç, te abdesti dohet me marrë abdes çdo namaz. Ai që ka nevojat fiziologjike të pakontrolluara, s'mun e man abdesin në fjalorin e popullit, s'mun e abdesin. Namazi nuk bie, por vetëm dohet me përtri abdesin mas çdo, kur të hin koha çdo namazit. Ke marrë ke marr avdes në drekë, deri n'iqini, fal çka dush me qat avdes. Pej qatij sen nuk prishet avdesi, prish prej seneve tjera. Qajo që që s'mun e man s'e kontrollon, nuk ta prish avdesin. Vjen iqinia, vetvetiu avdesi ra, bëm, ki marrë avdes prap. Pra ki me marrë 5 herë n'ditë avdes, ma shkurt, për çdo kohë namaz. Masi t'hin koha namazit. Përndryshe, Sen s'dallon prej meje prej teje. Po, edhe një element tjetër. Ndytësinë që ka në trup, tha Pejgamberi sa Allahu e nderoftë, nëse ka kush ja hjek, do me hjek në fillim namazit, kur falet. Nëse ka ndytësina ma shumë se sa shuplaka e dorës pa gishta. Gjithmonë bane men këte, ndytësi t'ranë në trup njeriu, n'dasht në një vend të mblidhun, n'dasht pjesë pjesë, e nëse mblidhet bën, ma sa shuplaka e dorës pa gishta. E ma shumë, të bëhet obligim me hjek. E ma pak, falu lirisht me qatë ndytësinë. Kur e ki sa shuplakën e dorës e ma shumë, të bëhet obligim. Tani, kur m'u ka bo obligim, a kam mundësi, a s'kam? Sepse ky paralizun s'un e hjek vetë, gruna është s'e ka atë, është shku me punu, apo s'do e zoje me hjek, të të zmës të qafe, se ma rëva të të latë të pastru. Ha, tash me thanë s'me jo pasht, ki me falë me ndytësinë n'trup. Falesh me ndytësinë n'trup. Nuk bën namazi me lanë. Allahu ka lanë rrugë, po nuk ka lanë rrugë me lanë namazin, o musliman. Përderisa ka vetëdijen në kry, andaj, Allahu të paguft ty, e shpërbleft motër që kujdesesh burrin tënd, ja Rabbel Alemin, edhe të Zoti e paguft, e qoftë sabër e gajret, po burrit nuk bën pa falë. Pasha Allahu nuk bën pa falë. Nuk bën pa falë. Arsye te Zoti nuk ka. E në rrafsh mu ja bëjmë një tjetër qysh dush, dhe qysh kish qef ti, ja bëjmë në rrafsh. Po e vërteta është një, veç një.